muzika në muzikë do t'hidhemi me një mik të këti programi, për edhe një mik timin edhe të Arionit. Davis Gjerau është këtë mëngjes me ne me shumë vështirësi. Me mëngjes dhe shumë e teksove, me mëngjes, me mëngjes, me mëngjes të gjithve. Se thash unë që jemi me shumë vështirësi? Po sepse më kënë zjeni karton të verdhë, dhe që mos përja karton në kuqë, unë isha sot me ose pa hirdë, më thëmë. Më thëmë, të bjesht në orën 4 një gjumë, dhe të vish në emision, të qojsh në orën 8, sepse është gjithë këtë trafik. Veshohë në zile 8 panë qerek, dhe të stërmundin dhe... Ti e bërë këtë sakrifit për këtë program, pra da i erdhe me plus të kuqë edhe me logon e verë. Personalistet kam dhe mike. Po nuk e dija që ishte dhe Arioni, sepse fatkesishme nuk zhjojmë kur, nuk ju ari kur, do me thënë. Zhjojmë pas orës 11:00. Artistët në përgjithësi në ato orar zhjojmë, tani edhe më vonë, ma dhe ju punoni shumë, punoni një produktiv gjatë natës, ndoshta edhe në mësuar nga e vetë jeta e natës. Në u bëdhë 10 muaj që nuk jemi në natë, por personalisht jam në natë, sepse 28 vjetë në natë është mësuar syri që para orës 3 ose 4 nuk mbyllet. Për para se të vazhdoj me bisedën, unë kam një ndodhi të vogël me Devisin, ka qenë kënga magjike, do bëja prezentimin e ti në skenën e Të Dielës Shqiptare, dhe pata një këshu një plokim të emrave dhe nuk arrija të mbaja mend të emrat e artistëve dhe isha në sken, isha live, kthehem nga Devisi. Në palatin e kongresit? Jo, ishim tek E Diela Shqiptare ende dhe Devisi e kuptoi atë momentin tim të lapsus, ti besoj se mban mend apo mban mend dhe ma bën mua. Devis Gjerahu. E di. E kuptoj në sekundë që atë gjë, ajo gjë po më mungonde, se po zjasja fjalin. Se parë që shikon të këshu dhe ishte këshu, David, pasaj thash, ku ishi parë shpëtim. Ku ishi parë kongresit, i kishim atletet njësoj të kuqe. I thash, unë jemi dy atletet të kuqe, tash. Pra, por ja për te. Po ishte problemi të emri dhe visit. Ishte problemi që mua mu blokua truri, ishte skene madhe, unë ndjeva disi... Ishte edhe turimet atë, ishte edhe turimet. Dhe ti me Në fakt, Davis është mësuar me skenën se u bë shumë vite, apo jo, Davis që ti e pjesë? Rreth 28 vjetë. 28 vjetë, që sa e për shtypjen, po ke njësur që fëmi. Filove tani nga që? Pa të merë me të njëra. Kur ke lindur, sa e? Jo, për kundra, nuk i vim atyre diskutimeve, vetëm për festivalin e dim sa vite ka, ka 59 vite dhe në këte edicion të 59 ti vendose që të vish si pjesë marë. Eshte edicion i tretë që u marë pjesë. Se e vendosi që këtë vit të rikëtesh në festival? Në fakt, ka dhe një koincidencë, po ka dhe një historik. Në vitin 2007, ku mora pjesë për të parë në festival, sa po kësha ardhë nga një turne nga Amerika, dhe erdha në Korçë direkt, takoj babajnë, babaj filo-amerikan në digjim, jo Tom Jones, jo Elvis Presley, me cila dhe me edukoj, i fola për Amerikën dhe po vija për probat e festivalit, ishte proba generale e festivalit. Dhe kur futëm Tiranë, merë mamaja, babaj vdiqëtët. Qarë thua, mamë? Po, thakë, në bilardo duke luajtur. Pse e lidha me këtë? Kjo pjesë e pandemisë më nga cmoj pak me këto moshat e treta që po... Fatkesisht, po largohen shumë, si thua, shumë fatalisht dhe gabimisht nga jeta. Dhe me njështë gjua shkona t'i ku dhe më dhëmbi. Më këtua babaj, që do ishte moshe tyre sot, 7 vjetë do ishte. Dhe një natë këshu, ora 2-3 natës t'i qëri unë, po shikonja në emër të kësaj, koincidencët pandemis, doli një foto me babaj, fatë. Po shikonja dhe nuk kaluar në asin qere kore, marë kitarën dhe delë muzika komplet. Si duke t'ishte e mbartë, në subkoshjencën ti me që unë do bia një këngë për babaj. Doli muzika të nesë me marë pandilaqo në telefon, në thashtë duhet takojmi, këshu. E të gjonë dhe më thotë da i, fatkesisht s'ka unë për babajnë, tha, unë në përgjësi e ma njërë këngë, tha, dhe kalonë 2-3 ditë, 4 ditë, tha, që ta mendoj se qëfar është du, më bërë, tha, që pikafën e tikë direkt, tha, ta shkruaj, dhe këshu doli kënga. Vërtet, ka shpar tekstin. Kënga Peng, pas e shkova në miku im Gen Myftaraj, me cilin bashkëpunoj shumë vite, një nga mbështetësit e mi, kryesor, i cili bërdi orkestracionin për mua shumë të goditur të kse kënge. Kështu që e dedikoj gjitha tyre që kanë murë babajnë, sidomos në kohën e pandemis, dhe kuptohet dhe babajt tim që më shenë nga lartë dhe besojsh ndjek edhe shpenarë edhe për... Faleminderit që ndave me ne edhe këtë histori të shkurtër, por të dhimbshme. Unë e kam baban, kam fatin e madh ta kem ende baban. Ta kesh me jetë, ta kini me jetë. Uroj që ta kem sa më gjatë, mos të largohet kur prej meje, po më preku shumë tematika, një tematikë me të vërtet shumë e fortë.
unë do të them një gjë, edhe për ata që kanë. Se ne çuna dukemi sikur nuk prekemi, dukemi sikur nuk jemi të ndjeshëm, jemi pak më të largët nga ai atashimi klasik midis fëmijës dhe nënës, ndoshta që është pak më i fortë, po ne me baballarët tanë kemi. Ne jemi gjithmonë më të ndjeshëm, ta dish domethënë. Ta them unë, na provoja. Ariola mosu ashtu. Po gjithsesi, unë do thoja që për ata që kanë gjallë, pse kanë quajtur peng, sepse shpesh herë kam debatuar, më bëjmë, unë jam pak rebel si natyrë, artist gjithmonë, nuk ndryshoj. Mi po kur largohet një print nga jeta, atëherë i mendon kështu, si thua, fije për pe, ku ke gabuar dhe ku ja ke kthyer fjalën. Reflekton. Mi po nuk reflekton dot sepse ngelen pengje këto, gjithë jetën, nuk kupton? Kjo është arsyeja që unë e quajta peng këngën, sepse mendoj se këtë këngën e ke sjellë më shumë për veten tënde. Dhe totalisht për veten tënde. Nga mua ka filluar, po unë ngacmova. Dhe ndjej që është një këngë që do të këndosh për veten tënde, dhe jesh vetëm ti kur ta këndosh. Unë ngacmova nga koha e pandemisë, në të drejtën. Domethënë atje mora shtytsen, ton. Që fillova të shkoja te babait tash. Në një farë mënyrë dhe unë kshuaj humba babain, domethënë humba shpejt pa asnjë shenj, pa asnjë shenj, siç merr edhe korona, më kupton 2-3 ditë dhe. Kështu që është e përgjithë. Ngacmimi është i përgjithshëm dhe pastaj përfundova në dashuria e fëmijës për prindin dhe e prindit për fëmijën është e pa limit, kështu që patjetër me siguri gjithë secili. Jemi gjithmonë në borx me ta. Mund të gjej veten te kjo këngë apo jo? Ashtu bashkë. Vjen pjesëmarrëse në festival, gjithmonë festivali shoqërohet me polemika, gjithmonë shoqërohet me diskutimin a duhet që kënga e festivalit të shkojë në Eurovision. Disa janë të idesë që fakti që zgjidhet fituesi nga ky festival sikur e ka prishur pak festivalin. Të tjerë thonë sa mirë që zgjidhet nga ky festival për të na përfaqësuar në Eurovision. Si ke raportet me çmimin e parë të këtij festivali? Dgjoj, e para një nuk ka receta. Kushto që ka recetë që duhet të shkojë kjo këngë shumë i gabuar. Jashtëzakonisht i gabuar. Legja ajo është për mua Eurovisioni është bën një dasmë e madhe, kupton? Një dasmë gjeopolitike. Dhe e shohim, cilat vende votojnë kë. Shqyrë që nxorën një çmim këta pastaj që është ai çmimi imagjinar që 50% është vota e publikut. Se e panë që mbështetja gjeopolitike është shumë e fortë dhe bënte mu, kur i thon. Pa fitonin gjithmonë të njëjtët. Po se vetëm nordike do i kishe ose këto slavët që janë shumë. Ne nuk hyjmë as sekundi. Sigurisht gjithë votojmë në 3 milion vota janë ato. Dhe mirë bën që e nxorën të ligjin për 50%, por them nuk ka recetë sepse para 3 vitesh ka filluar portugezi. Ishte një këngë, për shembull, për mua ishte ta quaj një soundtrack, kolon zanore, e filmave të 70-s, për shembull, të filmave me ballo, me një orkestër, që vetëm atje nuk të shkonte mendja. Nuk të shkonte mendja fare. Para në 2017 nga dal portugezi. Fare nuk të shkonte mendja. Dhe aty kam kuptuar që nuk ka recetë kjo punë. Rëndësia që të shkojë një artist i kompletuar, që do t'a jap mesazhin. Pra, e pa diskutuar që unë gjithmonë votoj që të shkojë në gjuhën e vet, çdo kush në gjuhën e vet, sepse pra që mos përkthehet kënga në anglisht do të thuash. Nuk mund t'ju tregojmë dot botës në anglisht dim, ne jemi shqiptarë. Që të bëhet që të shkojë kënga në anglisht duhet ndërtuar në anglisht. Që në fillim. Si thotë dhe miku im Jorgo Papingji që nëse kënga do ndërtohet në shqip, atje ka vlerë. Nëse do përkthehet nga shqipja në anglisht, nuk do ketë vlerë, sepse është ndërtuar që në fillim është modifikuar në Shqip, me të një gjuhë, që nësi ka, në rusisht, në greqisht, në gjermanisht, po në gjuhën e vetë, nuk, nuk mund të përkthehet kënga, sa do të përshtatësh, nuk është ndërtuar kënga për gjuhën e përkthyer. Dhe rëndësia që të ketë një bulz të vendit të vetë kënga. Si në asë konkret të ketë një bulz shqiptare. Unë personalisht jam ruajtur, kam ruajtur situasha të etnik. Në që do të dëgjoni dhe besoj keni dëgjuar, ka motive etnike nga, do të thonë një mbyll sy të ve. E di ku je. Dhe thua po jemi në Ballkan. Po. Tani gjuha do ndaj se ku jemi dhe është shqip, më kupton? Një projekt shumë i bukur në fakt ky që të rikthen ty në festival, megjithatë muzika nuk ka munguar edhe në kohë pandemie për ty, sepse ti në gusht ke publikuar edhe një klip shumë interesant atë që me Arionin po dëgjonim pak më parë, një klip shumë ritmik do thoja, unë ashtu sikur se
I shkon pra të po flasim. Devisit, po. Më po vazhdoj dhe po kërcej, klipi ishte jashtëzakonisht shumë i bukur, me ngjyra, me pamje, me bollëk, kishte nga të gjitha, kishte nga të gjitha. Aty u dalë, aty të zë. Dhe na ka marrë malli me të vërtet, ta shijojmë verën në këtë lloj forme, siç e keni shijuar ju në klip, se edhe kjo verë ishte me muzikë, po ishte si e zbet, nuk e di pse e ndjeva këtë ndjesi gjatë gjithë verës. Unë është ajo që them që gjithmonë që nuk mund të jesh vetëm ti i pasur, duhet të jenë edhe ata rreth rrokut të jetë pasur. Do me thënë, ne mund të bënin klipin, po gjithë ata që ishtë rrethmeja, gjithë bota ishte në gjumë, më kupton? Ishte e frenuar, me frenadore. Sa do shumë interesant klipi, shumë interesant dhe fakti që i kishit ndërturur disa gju për ta sjellë këtë klip, ritme latine, ritme balkane, po, është, italisht, anglisht. Ishte ideja e Marlit, në fakt. Në fakt, të them pak historikun e çunave, kemi Santin dhe Marlin. Me të dy ke patur bashkëpunime? Me të dy kam patur bashkëpunime dhe arsyeja që kam patur bashkëpunime ka qenë Gent Myftaraj. Isha para 4 vitesh duke bërë këngën Më Pëlqen Ajo, që është dhe hit që ju e dini, hit hitet e forta të mia. Na duhej një reper. Thotë Genti, kam një Elbasanlli shumë të tafta, është çun i vogël, tani ka filluar ta, po do ta marrim devi. Bën për këtë punë. Nëse thua ti dash, unë kam marruar kjo punë. Sepse besoj me symbyllur Gentit. Dhe vjen bashkëpunimi i parë, Më Pëlqen Ajo, i cili doli shumë i suksesshëm. Më pas ishte kënga magjike, me këngën Nuk e kuptoj dhe thash, mora Malin, tani do marr Santin, thash. Mora Santin, me kënga Nuk e kuptoj dhe ajo shkoi shumë një balad shumë e gjetur. Pastaj një formë shumë e mirë për promovuar dhe artistët e rinj. Unë gjithmonë i mbështet ato gjëra që unë mendoj që do ecin. Sepse nuk më gabon kur instiktit, pak të 95% të rasteve, kam thënë që kjo ose kjo do ecë dhe ka ecur. Por mos them dhe emra që janë sot, s'ka rëndësi. Dhe... Se na, e thuaj ca emra. Aman, e ka që. Edhe... Kam qënë në net e klipit shqiptar, ku prezenton të edhe Ariola. Dhe kënë nga Nuk e kuptoj, mori një qmim të veçantë, qmimin e... Që unë i falenderoj, qmimin e media, si ishte është një qmim vërtet... Në botë paktën ka shumë rëndësi, sepse shpim media është filtri shumë i hollë i në artistëve, dhe kur thot media për diçka është, vërtet ke një gurë në karierë. Media shpesher është kritika. Jo shpesher, ajo është kritika. Pas asaj, më rrugës kur po këtheshi me Santin, thot, ore, Devi, thot, ti ke bërë me tek, thot. Ashi, ne të abim, në me nga ke bërë ti ofertën, ashi të bim ne të dytu një ofertë, ne të dytu ftojmë të në klipin tonë. Kështu që në një farë mënyrë është ide e tyre që të bëjë kjo këngë. Dhe teksti këngës, dhe teksti që ti këndon. Po, dhe ju them unë, okej, jam shumë dakord, por më lenin të bjunë muzikën, të gjehun bulzën, motivin, dhe ju dëshkuan i mbjetë, ju dëshkuaj unë. Okej. Dhe ata me besojnë në symbyllur. Atë natë, dhe si që me delë mua jo, frymëzimi, një orë e gjysëm doli kënga iku. Që rjedhë dhe vetë vetë ju. Ka që papur sutu nga ora 11, ku shkoj kështë arru tekste, versionin e parë. Kishte përfunduar gjithë kënga. Dhe atë të mbajtëm, versionin e parë. Pastaj shkova në tekniku ynë Devox, orkestrues i këngës, të cilën e falenderoj, bërin punë shumë të mirë. Na duhesh i pasaj, na duhesh e ky populli, këto vajzat e bukurat, lumturia edhe për qartë. Të hishme. Mora shokun tim Krenarin nga Elbasani, cili ka një grup vajzash dance, cilat i promovon dhe i stërvit në përsa i përket koreografisë. Shkuam në Fafa. Dhe doli kësë super klip. Bashkë me Dark Channel, një kompanit që mua më mbështet ka shumë vitit Dark Channel dhe falenderoj. Si da ju dhja ku ngellim vetën për vetën, të atë zotit dhe s'kallë. Dhe ja ku e kemi një këngë shumë ritmike. Nëse me lejon dhe besoj se do të apranosh komplimenti, një nga gjërat që bërë mbështypje tek artistët e vërtet në Shqipëri, janë shifrat në YouTube. Do me thënë, kur ti thua është bërë super hit, ti fletë për 2.5 milion klikime. Kënga Më Pëlqen Ajo. Ndërkohë që në Shqipëri kemi parë 100 milion klikime, 70 milion klikime. Ndërkohë që ti thua për 2.5 milion klikime në 4 vite, super hit. Atëre të them një gjë. Pra, sa realist me shifrat, them. Të them një gjë. Që unë jam real gjithmonë. Jam real sepse një artist si puna ime, janë disa në Shqipëri që kam baruar, në shkollë muzike, 6 vitë muzikë klasike, flautist në diplomë, piano, kitarë dhe një karirë brenda dhe jashtë Shqipëria 28 vjetë, nuk mund të gjinjej vetën dhe themë ndo blek klikime, që të gjinjej Arion nësë apo Ariolën, sepse nësë unë i blek të klikime,
Kur shkojnë në koncert, që janë 5 milion klikime, kur unë të këndoj një këngë, për shembull, asnjëri nuk do hap gojën, se nuk e njeh. Do preket me njerëz. Janë 5 milion klikime dhe kur asnjë poshtë nuk do këndoj këngën time, duke që këto klikime janë të blera. Më kupton? Dhe kur ke të tua 2.5 milion klikime, në Shqipëri 2.5 milion dhe sa jemi rreth rrotu, kënga shit. Pra nëse ke të tua ato 2.5 milion, të siguroj... Çfarë interesi kanë artistët, kështu për ta mbyllur me një pyetje kështu pak kurioze nga ana ime në lidhje me shifrat. Çfarë interes kanë artistët drejt për drejtë rish sin kaq shumë klikimet në krahasim me artistët e tjerë? Se bëhet një disniveli shëmtuar. Është fatkeqësi, po shumë pronar, për shembull, të shumë klubeve ndikohen nga këto lloj klikimesh. Dhe kur i marrin të artist me kaq shumë klikime dhe presin një boom të madh, që ai artist kërkon një shifër shumë të madhe. 5000 euro, 7000 euro, 10000 euro. Dhe kur nuk justifikohen nga ata që janë poshtë, ajo derë mbyllet njëherë për gjithmonë. Kupton, për artistin dhe anasjelltas. A ju dëmton juve ama kjo lloj strukture? Po jo, sepse është një grip që është shumë i vogël. Mua pëlqen jetëgjatësia. Unë di se ku shkon kush jetëgjatësia, më kupton? Çfarë po më duhet mua një që bleva një 5 milionë klikime dhe wow, u diskutova dhe kënga ime zgjohet as sekundi dhe nuk e di as kush. Hiti për mua është publiku. Ai na mban, ai na paguan, ai na bën që ne të lumturohemi, ai na e këndon këngët. Si mund të themu kam 5 milion klikime dhe poshtë nuk e hap njëri gojën për një këngë që mund të ke 5 milion klikime. Shturpimi i madh. Devis, gjithmonë bëjmë krahasimin e stadiumit me Ariolën. Sa mban stadiumi jon Ariola, se ti ke shifrën e saktë, ky i riu që është bërë? 21.000. 21.000 tifoz mban stadiumi. Edhe sikur të kishte 21.000 klikime, pra një stadium të plot, do të thotë që ti je një super artist. Unë dua të kem të mia gjithmonë. Do të thotë këtë ju bythirje të gjithë artistëve që të kenë jetëgjatësi. Sepse edhe kështu kupton se kush je. Ua, jetë gjatësi, po këtu po shfrytëzohet pamja vetëm se tjetë për zë edhe për të kënduar, mos t'i fusim në sitë shumë nga artistët, se lajnë se përbalojnë gjithë, kjo është një smundje, kjo është një smundje botërore, po thash, këto janë gripe që kalojnë shumë shpet. Unë jam 28 vjetë në këtë profesion. A dhe po thema, do shfrytëzojnë, do shta atë pjesën e rinis, edhe pasaj të këndosh live, nuk e bëjnë do qitë. Të këndojsh si Frank Sinatra, që shkoj dhe në 80 vjetë të këndojnë. Dhe ne ashtu urojmë që të ndodhë vërtet, që shumë vite të tjera të të shojmë në skenë, kështu që Arion peng mos të të ngellë, asë të se Devis Xherau nuk i blen klikimet. Ju mund të shkonin kanalin e YouTube-it edhe të ndishni këtë këngë të re të Devisit, e cila është pjesëmarrëse në festivalin e 59 të këngës, për të dëgjuar pse jo një mesaj shumë të bukur që Devisi ja kushtoj babajt të ti, po ashtu si kurse mund bëjmë të gjithë ne për prindri tanë. Falemderit shumë Devisi. Unë duha të ndullë si që apë me ty. 1, 2, 3. Ti më ke braktis, qofshin aram djenjat e mija. Unë dhe Devis Xherau gjithmonë me këtë këngën, sa unë kam shumë pasione dhe Devisi e këndon në klipet e ti. Faleminderit shumë. Faleminderit, uroj lumtur të mbarë. Dhe mëngjes dhe drek dhe dark dhe gjithë. Ne mbaruam ditën e vit. Ne mbaruam, ne mbaruam. A unë sa shekeri për në fund? Ti shekeri për në fund. Okej, faleminderit. Dhe kështu do ta mbyllim, shihemi nesër. Ciao.